Zgjedhjet e ardhshme, Sovrani do të ndëshkoj Edi Ramën. Po, jo, para zgjedhjeve, para zgjedhjeve, thash. Edi Rama, mosbinja civile do të ndëshkoj Edi Ramën. Edinaj, ai prandaj po përplitet në këtë mënyrë. Mosbinja civile? Mosbinja civile, po, po, ajo që ka filluar në parlament, ajo që ke pa, ajo që pa, po shifni në parlament bruna, ajo u bë botror, ajo, u bë lajm botror, u bë objekti kryeartikujve të gazetave më të mëdha të botës. Dhe ajo... Po, çfarë ka arritur? Po, ajo, ja pikërisht... Tek... Jo, arritën, u arritën. Çfarë ka arritur opozita me opozita këtë rezistencë të fort parlamentare? Shumë drejt, shumë drejt. Ka gati 2 muaj? Opozita arriti... Çfarë keni arritur? Ti faktoj gjithë botës se Edi Rama nuk pranon kontrolin parlamentar. Por ai që nuk pranon kontrolin parlamentar, ai do thotë rëmben sovranitetin e vendit ti dhe pushtetet që nuk i takojnë, se kontroli i ekzekutivit është misioni numër 1 i parlamentit, është ushtrimi i sovranitetit të qytetarëve me këtë kontrol. Po, zoti Berisha, ju thatë që këta aksion e pa gjithë bota, le të themi, mori më tepër për hapësirë, u njohën me aksionin e opozitës, por nga ana tjetër duket se keni një pushtet që jo vetëm nuk tërhiqet, por po i shton edhe më shumë masa ndëshkuese. Po kemi parasysh rregulloren e cila u miratua sot. E vërtet, çfarë është ajo? Që do të thotë? Ai është një hap tjetër. Nuk jetë përjashtim deri në 60 ditë, rrezikon që parlamenti të mbetet pa opozitë. Jo vetëm përjashtim, jo, më keq se përjashtim. Nuk është përjashtim. Do jetë, jo, por do ketë sa është heqje mandati. Është heqje mandati për 60 ditë, nuk është përjashtim. Është heqje mandati për 60 ditë, mbasi thotë deputeti nuk mund të ushtrojë asnjë aktivitet i cili lidhet me mandatin e deputetit. De facto, Edi Rama parashikon pra heqjet përkohshme mandati për deputet që të garantoj nuk ka parlament në botë që ka një gjë të tillë. Kjo tregon që Edi Rama nuk po tërhiqet. Jo, nuk thash se po tërhiqet. Por po zhytet gjithnjë më shumë në llumin në të cilin ka hyrë. Po zhytet gjithnjë më shumë në narkodiktaturë, si një narkodiktator në aktet e ti, sepse të menosh që deputeti nuk mund të shtroj asnjë funksion me, që lidhet me detyrën e ti si deputet, pas mund të takoj zgjedhësit. E kupton apo jo? Nuk mund të shkoj të ndigjoj zgjedhësit. Kjo përbën, këtë doja marë edhe Kim Jong-uni do të lejon të një opozit të tilë kur ta ndëgjoj Edi Ramën. Kështu që ky po shkon thellë më thellë dhe sigurt i është që demokratët dhe opozita do t'i jap atij përgjigjen më të merituar.